Mi pasune njerëz që e kanë vjedh pyllin, e kanë pre pyllin, ata ishin dënu me 1000 euro, plus edhe e kanë, për pës gjobës e kanë edhe burgin. Kryetari, nën kryetari e qetë në Facebook, e reklamon. Aty është ndërtu edhe asfalt ma pak. A po i bjen kjo që ky ligj i sinjalizimit që e kemi maru, që ky ligj i auditimit, janë në letër, po? Unë, bili kisha thonë shumë ligje me kohë do e ky ligji i cigares, unë shumë kafe na qesim pi kafes, ose me shkel vinë e bardhë, dënuhesh me një ran, ky ligj po zbatohet, ky i vijë të bardhë. Ky ligji, më cek edhe në emision tjetër, mi pasune njerëz që e kanë vjedh pyllin, e kanë pre pyllin, ata ishin dënu me 1000 euro, plus edhe e kanë, për pës gjobës e kanë edhe burgin. Unë e lonë të hazdërve janë, që të emisionit tonë, shkurt për të epi një, që e keni publiku ju. Por ki pisha në statin. Për shembull, drejtorit, në tri pika dohet kjo. Drejtorit i kum çu foto pe terenit të kum vizitu 8 herë, 9 herë atë projekt. Edhe menaxherës projektit. E që të anësore në tokë, a kom i qitë 85 cm zhavor. Edhe i kum pastu, anësorja nuk qitë në tokë, se tani duhet me qitë edhe një kanal. Se edhe 7 cm asfalt, po bon 92. Kjo anësore në tokë. Me 20 cm, për shumë 1400 që e kum mot shpesh, 20 cm o mesatarja. Besa edhe në atë 20 cm e qitet edhe mbeturin guri një pjesë, jo në këtë pjesën. Asfaltin e kanë qitë si asfalt mirë, gypat venë mund gjitë fi 800, ngjiten fi 400. Nuk ngjiten gjitha lëshesa i thujnë ku ka lënë uji, pej vregi me ronë liqen. Bili kom edhe dëshmi të fotot që i kanë të pru gypa fi 400. Tani, shkon kryetari, shkel në atë rrugë, mbi zhavar. Shkon nën kryetari, shtruhet asfalt, shkel mbi atë asfalt. A nuk kanë informata, ose kanë informata, se unë tri herë i kum çu foto pe tereni, drejtorët edhe menaxherës. Kryetari, nën kryetari e qetë në Facebook, e reklamon. Aty është ndërtu edhe asfalt ma pak, se e shku në 2750, me tri kursi, një kursi o hje krejt. Dhe më thonë 1 të 10, 1 të 10, edhe 1 metër. Për vrapus, është hje krejt për vrapus. E dyta, këtu në komunë tuë në rajnë edhe sistemin e prokurimit publik. Është një aty ku qitet projekti detaj, duhet me hi. Aty ti qet 200 hektar, s'ta qet projektin detaj, ju me ta qitë me pika gjeodezike ka ku me shku rruga. Nuk shku në rruga kërka, s'dihet as ka ku mund ndërtu.